Michel, ami, ce t'as mis, si, bon amour. Bon amour! Il vuoi come se per c'era ne fa menzione? In apparenza! A te una? Oh, ci sia, sì, sì, ne fa da un gradiota, esna! Mir fa un gradiota! Che vede, esna, che c'è tie, n'altra ti scrivi da izvoda! Po? Fa sì che sei un pergut, pa campunta naimi! A ne mir, c'è che puna, è smutni sala da... Io, mir, io, mir! Me ta boni kontrola, jo? Ja, s'ka nevoj, për mua s'ka nevoj hes ne. Për qa ki, qa, qa qfar halit ka? E kam i problem. Fol. Pas nani në qatje se është pak në zez, po s'kam ka ja moj në zaval, kur ma në zërë shumë kon. Gjithë në zezën ti, qa? Për mua e më ishme ma kryni qare. Ha? E din që e ku marrë një gërut shqip një, qatje. Po, po, e di, po. Mus mu ma hangër gjartë mi një dit. Ha? E këm qunë spital atje, kur a shkua të than me nalë. Po? Si, për të helmej ke gjoki. Po? Kure ka nëllë, s'ko dokument, a kanë vetë ka honë, tha, prej kuksit. Pek honë, në spital ma kanë transferu në Tiranë. Ha? Minë zekë më gjithë. Kur shkojnë a em, më ka pjellë të të problem. Ha? Ti e di që më marë që nja tre mujë. Po? Më ka me të shtatë zonë. Që? Puna zotë, më që di. Po? Zdi shka. Po, valoj që po kitë. Po? Miria, më që di në burë. Më që di, po dhe po. Ja shko qysh, vala. Që di atë në ryshë sa. Ha, po, puna zotë të akërë. Puna zotë të zonë për zonë a i. Që shë mërë dhe veshti? Pasha zotë në e me që shanë vogë zdo saba, pun vje maranë. Që? Që të të kjojnë të ofë. Valoj, po. Tre mujtë dhe ta frimë shumë në e. Jo. Frimë sënë për njëhet. Ha. Ju kanë shodhim për bërtet. Që shodhim? Qëfar dhim për tre mujtë dhe? Për tja, tre mujtë se kanë më shumë të na që për të kalëzaj. Ajo, a i fisi ju? Fisi ju. Ha. U këshojtë mirenës jim. Po? Babe, babë gjësh 50 shok njeri mohet men, mi tre mujtë nuk ka zgot në e. A po thua? 5 mujtë hecin të mija. Jo. A ma ne të rizoni lakë që su më kryin punë sëtë, Dish, e pat puna saj. Qysh bre? Për herë të parë, nuk ish kalaj aran. Për herë të parë? Te e din, e di që si e gjinokolog, po mësht di qysh me manimu, di shka mjekësit për gjithshme me din. Jo, në probleme kam se, unë jam gjithë, unë jam doktori për gjithshme, mjekësi për gjithshme. Di shka minimu, burë. Me të kontrolu pak, me të që ja. Ku duhet, ha? Që tërkosh ku me asi. Asi e meti, ja? Jo, ja, ja, ja. Ta ka pjetë u la u se të na, bo, të të Boho marak. Që brembo s'ta ka vra unë është kush shlasisht? Dishka a bona, e mbi ka frim fërt. A? Edhe... Ljopër që e frim dhe të linja, ke po, po. Frim së për njëhet. Rezoni la më s'ta qaj ka në Prishtinë se... E ku kje, këtë ke pruva? Ma që ta bije. A po, a? Që ka pak fali botë se ndurët meshkove e kishë zanot më smera o. Jo, a pa mërë vesh. Unë e kam problem, unë e qysh me... Se nuk me... Pani dishka, di që s'kja lete... S'kam instrumente, s'kam këgja. Ti këm prunë dhe, po. Qfar instrument është mi ke prunë? Po për qatë punë, burë. Që? Po, ta një mënë pa. Haj, që merën, haj. A ki milo durët, a ki dorë, zë nëjë sena. Po, po. Për nëjë fektën, hej. Që ka shka dhjë. Që po hiru në pilaj durët e tjerë. Hajt, në e ti nëjë. Hajde, hajde. Kësë më smukë të qikë. Që, hajde, of, sko. Po, bo, of, sko. Ku, ku, ku. Në në jam pasullet, e ka bon. Ku po shkon anej kjo? Hajde mori kjej! Hajde mori kjej! Ja, ja! Që jo, jo? Ja, bur! Shka po hëtë bërë nejma, për mërë vesh? Ja, ja! Jo, thët jo bur, jo bur! Shumë po full! Me ty e ka si duke! Ja, ja, bur! Hes mërë e ka, hej! Ja, ja, ja! Na shta ko qef mi vetë, to, zërë me lindë, hajde ku, hajde! Ja, ja! Ja, po bërë! Hes mërë e ka, vërë dreqo! Kartë e gratë, anajnë, kartë e gratë! Ma ku me të qytë dëkturi. Ja, me të qytë dëkturi, të dëkturi. Se pura, nuk si qytë dëkturi. Qyë! Edhe kërkjeve dhe rohnaj. Dhe i valoj, ku me di që me të qytë dëkturi. Hajde, ta bëjnë një dëkturi. Qytë ku me të qytë. Hajde, bërnë mirë, mirë me të mirë, pak këtë dres. Hajde. Sire për masë atje. Hajde. Maja kryt, mirë. Hajde, problemo që ka me bose nuk... Qëtë ka të zëjnë ajmë, unë që mi hiri që të... Asë kom instrument, asë kom përgjën. Jam shetë në ajmë. A, no, no, bom. A ti bë një perik një asit në ajmët, në doke si femën se së bjenë durë. A, vabaj... Së dy shko e shimë të të kuksit, hisë. Ha? Miri, maja krytë që atëm, shëllja sërë të qimë. Po, po, po! Qëtë sa, Hinë që ne bënë e kontrolë. Po s'kom instrumente, mëre. U bab! Që bab? A, ljëpë shë magojë, unë gjusë të. Shtriju të. Na im pa dalë se su në këshyri, une. Shtriju, shtriju të. Shtriju që të bëhet, doktore. U bab! Qëtësi, qëtësi. Qëtësi, me zbashurëm. Qëtësi, o bab. A, dhe bese. U bab! E, ka dalë. U duf babën me firma hëllë, para së një anisë, saj pune. Pre që tash. O, pra, valo, hej, dalete ti ku.
Ama ne instrument sa të qka ki? Në redonat më spore, në ajmë që to s'kam tjera për shë zutit. E për shka këto? Edhe i qikis. A ti me i dojnë. Hej, nëllë për më... Qa pote? Po, ku këtë bosh, tela si pas në morë, rënë e mu. Po, që të... Po, e dhe këto qështë, e këto qka? Pa që ato s'më, ja pa që to s'më në ajmë. Ka do të e? Merës ka të zëjtë qëta. Edhe i 13 që kam. E 13 për qka? Po, dhe që të shisën me... Gjaj, bre, sotë. Po, konona e bërë... Qëtë si, në me? Qëtë si, hej. Po, konona e, hej. A që është të këtë desa? Ha? Po, shka? Vesë me instrumente, po, konona e. Një qëtë, nëjnë, 13, dvynë. Pse, për qka vynë, nëjnë? Pa që to sënë hinë në hymje... Jo, të në stojëran. A veç me 13, ha? Me 13. Falloj, në tjertë me 10 si qeni. E, po që pa të një, po që një problemë. A ke që, a dole të shtrofi? A? Të shtrofi, a dole? Po, mirë jemi. E që ta shtë djetë të shtrofi, bima kon. E, se ma merë numërit. E qka është që kjo që e gjitha? Që kjo e manë kretë, tri pudi. Kjeli shorë, për talo që të që të vynë e shenë. Zyrë, të që të të bërë shtetë, asë më kanë qëllu burë. Po, dhe të bërë në gjithë të shola. O, mirë, hajde, hajde urime, për hajde. A që i ka djallë? A? Qa shpejt, ha? Nalë bre të këshyri, së s'po muj me po. Hajde urime, së shumë bërë shumë. Djallë, djallë. Hajde këzëm, hajde për hajku. Për hajku. O, edhe njo. Që që? O, hajde. Hajde, hajde, Qika? Gjale qik për me njëherë. Hajtë për hajtë. Hajtë për hajtë. Hajtë për hajtë. E, jo, u krye mirë është. Edhe zoja mirë është. Kadar, kadar, nejmë. Hajtë kënena i ti se... O, këshërë burë me skola, nejmë së mbire dhe herë. Ja, ja, mirë. O, vëllohi. Nërë tre se kemi lënë kërë. Ja, ja, se kemi lënë, po që ti s'ke mujtë si hëfë. Se gjithë dalin të të majnë maj A me hi tash? Vëlla, mund është me hi se unë me sym shelë, ku më punu te që tash. E, bona bob, për hajku, më plesni. E, hajde, hajde këtu. Hajde ka dole, o. Hajde këtu se dola une. Hajde te, ja e rërishu të nejmë. Rë pak në shtakime, të pashtu veni. Hajde urime, urime, urime. Falem njerës. Këtu një hera ku kur boba nuk i kap kef mindur. Po? Dejmë rritë së më ka kap. A, një mirë. E tash po... Ne i kumara, ne i... Kadar tja që i mi rritë, pa, kadar më së gëtë. Shëri pak. Ti mërë pësysh, preke, majë për në një minë që atje. Mashallah, mashallah, mashallah. Sta prek, se kja ka posë mi para të je, dinë që atje. Ma, kujdes me zonjan, kujdes. Shërë mirë, ja, për të pëllëqen. Po, mashallah, hajë. Bëne pak që është në shtë të gojnë, ty që atje. Hajde, se s'po desha asë mi majë, hajde. Ku pëllëqen? Pichën të shpia jote, të shpia jote. Në bot 300 euro, sa që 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 që. Pa ma hitës, valo, shkruj që ato. A mi shkruj, a? Shkruj se, valo, e s'kom. Qëra kje punë të zanë nga fel, 500 euro? Po. Me instrumentet mija, shorra jamja, që ki që jami, krej taletet e mija. Shra fatu, krej. Krej. Që kje posh me bërë të shfak, shfak, 300 euro në ima? Jo, valo, 150, në desh t'i bi, kur të kanë dik indjen mija. Paguj, paguj. Valo, e s'kam, ka zonë nga fel. A me bërë që dhe kë Osh të tjeri të regaditët, ty në punë dhe se dikur, punë a zotit. E valla! Hajde, ujnë, ujnë! Harim njërë së të përshinë! Zemrën ty të dhash, ama
vetëm ty. Aman, aman. Dashni, moj dashni, zemra më rrah për ty. Kam vetëm ty, aman, aman. Dashni, moj dashni, kur nuk bëj pa ty.